24 shqiptarë është arrestuar dhe akuzuar për vrasjen e një adoleshenti në veri të Londrës. KP 23 vjeç akuzohet për vrasjen e Ahmed Habib, 19 vjeç, i cili u gjeti vrarë me thik pranë Finsbury Park më 17 korrik. 23 vjeçari shqiptar u mbajt në paraburgim pas seancës së shkurtër në gjykatën e Uxbridge të Ejnton dhe më pas do të paraqitet në Old Bailey më 22 korrik. Policia mbërriti në kryqëzimin e Stroud Green Road dhe Tollington Park në orën 2:50 të mëngjesit, ku viktima ishte plagosur me thik disa herë. Oficerët shërbimi i ambulancës në Londër dhe mjekët nga ambulanca aerore e Londrës u përpoqën të shpëtojnë Ahmedin, por më kot pasi ai u konstatua i vdekur në vendngjarje. Shkaku i kësaj ngjarje të rëndë nuk dihet ende.